Ndërkohë që një nga fitusit edhe Bjerë Shakës di bëjnë vetë intervjisa sot. Bjerë di bëjnë intervjisa sot. Rri rahat sot, i lodhë shumë di. Unë që si janë lodhë do i bëjnë. Hajde. Olurik. Na i dojnë për kërë rrasë, për gëzimin në nërë. Për gëzimin, ja, gëzimi jemi gëzu gjithë. Jemi gëzu gjithë. Dhe jemi gëzu më shumë se janë gëzu tjertë. Kjo është gëzimi më i madhë. Je njësh. Salen, Salen. Po. Prit se kemi Salen, do na thotë Salen dy fjalë. Pa veçë Leshën, pastaj na thu fjalët. Ma dhe plis Leshën. Po. Ta thuj dy fjalë vëlla për avionin. Shiko, tashin jemi fitume. Inshallah kthehemi shëndosh e mirë. Edhe zdiça më të thonë çdo ditë se jemi lodhim i botë. Tu gjitha vëlla, tu gjitha çfarë? Ja, të tjera të themi jashtë kamerës. Hajde të falë të mirë pashë. Miste, jë sonë gjornalistë. Jë sonë gjornalistë. Solë albanese. Solë albanese. Vetëm shqip. Folë vetëm shqip. Qatë dushë? Se më shqip tu. Tu tu. Shqip. Allora, potrei dire... No. Ku që zhi, jeti. Falemi djerit për krejt tifosat, qëta është këna me kallë Tironën? Je njësht. Alban Mea. Alban Mea, s'kam që me thonë. Ja, s'kam që me thonë. Si të thonë fjallë Shqip, të flasin Shqip, të shokët tonë. Ju dua shumë, Shqipria, bravo! Unë jemë kuqesi! Bravo, Mimo, bravo. Të kemi në nërë. Dhe këtë e këtë me lopën, hajde lopë, dhe këtë të ty. Qo kuzen? Dë fjallë, abrash, dë fjallë, në të dë fjallë shpetë, me që leshe. Dë fjallë, të më të shkërë. Jena matë mirë. Gjishtarë. Jena matë fort. Kretë botën. Uri me gjithë shqiptarëve ku dhe që janë. Edhe unë ja urojtë të gjithëve. Fiturën dhe? Tjetër gëzohem tash me shku në Francë se besoj se kretë në pështjetin. Më falë, tashin kam intervjiz lëk bushi. Lëk bushi. Në thuj dy fjallë vla për këte që përnovë. Që përnovë? Në avion. Në avion për hezim, ka turbulenca, kemi shumë frikë. Po atë në Lilina. Kemi beke në Lilina, përshëndetje. Halla. Qa ke bo? Mje? Mje. Masneshës. Ondi. Do rëcizi, në rëcizi, në rëcizi. Mas nëse di malo se qa kena bo, se ku kena shku. E doma jemi këshu, jemi... Rema e, me qik ma seriosa mu. Ska në zedhe që më... Shkuat në front shu. A të boni një, kur të boni njërez më kur, se në lukë të të menësh. Këto kemi guest chair, njëshin tonë. A të ropë zodi. Po pytim. Ropë zodi, sa jertë ka morë telefon, tanë mezja, sa jertë ka morë telefon. Ta meza normal më për 2 orë 30 herë, është gjë normale, derisa i bllokohen thirrja. Tu kemi këtë zotnin këtu që vjen aknoqja, ai vë. Njësi që çetë. Më lezë jam në intervistë bale. Kjo është me firmat e çunave. Ja dhe data 12/10/2015 e firmosur sot në avion. Po. Në biçë roshi. Jo. Është vetëm për gjithë shqiptarët. Biçë roshi. Po, kemi e biçkashën tani. Po Malaga. Je mirë kjus kashi që ka një intervjis shumë speciale. Intervjis speciale të dhe mu. Jemi... Ne jemi shqiptar, ne jemi evropian. Me mesadikun kam i gjo shumë veçanë se para neshës i kam thoi që do bosh gollet do në qesh në evropian. E ka mesajën... Ondi, filja di shako. Ondi, hajde të përqafoj pak. Ondi, i ditë para ndeshës, ja ku ka mesajën. I kam kërku programin se nuk e dija, edhe Andi më ka shkryt. O diku kam një parëndjenjë që dë në qësh në Evropian.
do bësh gol sot, ma ka shkrujt mesajin, edhe unë i kam thënë, isha Luan do t'lum t'goja, edhe doli e vërtet, edhe e falenderoj, shumë. Edhe një të falenderoj, shumë, jemi, jemi shumë. Marbon, në thuj dy fjallë. Kjo është sigurisht që kemi emocione, është fitore historike dhe besoj se emrat e gjithë tyre djemve tashmë do të bëhet më për shumë gjatë për breza në radhë. Je flori, Allah, Allah. Paolo, anke te e parla. Albanese? Albanese. No. Jam krenar. Eh? Jam krenar. Jam krenar. Që jam trener shqiptar. La storia... Që una storia fantastikë, Shqipëria, Paris, Paris, Paris. Shqipëria madhe, madhe. Paris. Shqipëria madhe. Shqipëria madhe. Pse ti këtu si jemi ne, nuk pa shumë, ty du lashtë. Lafe për? Në ty du lafe për gjiri për sikla. Gjithë për se nuk e njohë. Në dojtë lave për emocionit që djeve dje. Po, kanë qenë vërtet shumë emocionit pa përshkrushme, pasi është hera parë që po shkojmë në Francë. është djene pa përshkrushme. O, mi gjenë, lejë i sekundë dhe bëgjozën, në dojtë i fjallë. Më burë. Qa me zna më burë? Qa të dujtë si për neshtin? Po, qa me... Djena knoqe, vla, djena knoqe. Djena knoqe, vla. Më rëndësi të më dhonë fitorja, edhe që kam humbat golin afër 2 metra jam afër portës, po nuk është problem. Në fundiqe. Po çka ta më bur? Po shiçi zotit kemi qenë 2-0, se të ishim 0-0, domethën i kisha marr shumë fsharje nga gjithë shqiptarët, po shiçi zotit na ka shkuar i modit. E tretë berizën nisin ton. Na thye vlla dy fjalë emocionit që na dhën. A ka të kuqe? Po no? A ka të kuqe? Mirë puna, mirë. Ja mërbor jam i koncentrum këto në loj tashi. Lëm rahat. Mirë jam burë, mirë. Ok, bra. Kush ka fitur? Në regu. Ke Beratin. Që dje rasi petlën. Si që ta dhemi gjumë popullore. Berat, në thuj të fjallë. Jam i gëzumë shumë. Alo se kom realizu bashkë. Të këshirimin në Tiranë është e realizoj më shumë. Dhe jam shumë i gëzumë për ekipin që kemi arritë këto si andër që mund të themi se 85 vjetë s'ka pas kur kjo me bëva kishë. Si t'kena pritë, vla? A t'kemi pritë mija? A je knaqë nga gjithë ne, vla? Shumë mirë. E keni vetën pjesë i grupit direkt? Direkt, vla. Shumë letë më keni bëva dhe shumë jëmë një pjesë e mirë këto në ekipin e Kombëtarës Shqiptare dhe... Gjithë mira. E njështë. Andi. Qa... Ma i thuj dy fjallë. Ok. Po qa me thonë, knasi qa kemi arrit, është emocione pa përshushme dhe shpresoj me shumë suksese në... Je i mund. Pritëse, u kujtu ke shumë jonë. Pritëse arrua me thonë që në brëm, Lila ka qenë lejtarin ndeshës. Faleminderit. Ka zonë gjumë i të olanë. Dhe dy fjallë vla, për neshen. Djena knoqë. Për neshen knashti e madhe, pesoj se ke shqiptarë ka pas emocione shumë dhe une personalisht jam njeri e maj lumë të në botë momentan. Allah. Edhe për mu, të gjithë shkuzve e kejte faleminderit për mbështetjet. Edhe do t'jo pres në Francë me Lorikin. Se ta bojmë Francën ku që zi. Bravo. Allah. Po ta morë këte se, dhe. Tu jemi me Sokol si ka leshin. Shqipën tonë. Na thuj t'u fjallë, vla. Dhe prej e s'jut. Kaq. Filloj prap nga para. Po shto se nuk fillon nga para, është reportaj. Sokol, a ta themi të vërtetën, kjo ishe kamerë e fshetë. Faleminderit që unë atë gjithë dhe faleminderit. Na thuj dy fjallë për neshën e djeshme, vla, për emocionet, jo vetëm për neshën e djeshme, për gjithë emocionet e që nga ka dhuru nesi shqiptarë për këtë Europian. Po, të shi të këthim serios,
Po, seriozisht. Seriozisht. Së s'len qunat rahat, sepse jenë gjithë lumtur. Jenë gjithë lumtur. Që për rahat jenë? Rahat jenë lamne. E maru. Po t'ka... Hajt, hajt. Jemi, jemi, emocionet tuja. Jam shumë i lumtur që jam pjesë e këtij brezi, jam shumë i lumtur që shkruam me historinë. Jam shumë krenar për këtë kombëtare. Jam shumë i lumtur që bëm të gjithë shqiptarët këto që ndodhen krenar. Je ndeshje u shkruajt historia jonë dhe duhet ta gëzojmë këtë ditë mallështore për ne. Kaç kishe? Se mos kenë gjonë në pishmon. E jena nga Kavaja, ne kalon Parisi, kalon nga Kavaja. Ishtë më rak? Ishtë më rak. Me këtë rëvajtë më tohë. E vërtet, që morëm gjatë këtyne eliminatore. Emocioni shumë të madhe, Johan. Gje e pa besush me sa vitën para, të shumë kemi për një gjë shumë të madhe. Po, unë jam që këshu i dupë që më kërëm për një intervjistë të të shumë. Po, se pra, bro, vaske? Qa emocion është kjeva? Jam i kënajqër jam, se kemi për gjë fantastike, gjë pa besushme. I madhe, njështë. Hysa nuk e lera adhë, pra një hysa. Sa më zëtë një, ha? Hysa, të bëjmë i pytje? Ma që dush, po ma s'ban njojtët. Jo, të bëjmë pytje tjere. Oke, qofim. Ma qoku? Nga të regoti për zaljetën edhe, me ma qoku. Ja, së të regon të... Të regoje? Ja. Ta kësha thonë edhe para lojës që ku vjen ti, historia është aty. Po duhet të them dhe unë mas lojës i ke marrë ti profesionin ti mi bitë lujun dhe në tatë. Kemi intervjist me shakë, shakë të lutëm dhe unë është apo? Rinë komë, rinë komë, rinë komë. Dhe rinë komë. Rinë komë, rinë komë. Intervjista funit sot është me shakën, që dje ishte i përlotë. Edhe gjithmonë është... Unë nuk ishe i përdo, kjo ka qak, alo nëmë. Kjo ka qak, ka qak. Nuk du të provokoj, e ti pëse du të provokoj, se jam i sikur që i të qak, kjo po kom frikë se të qak e vetë, që një më misë po e provokoj. Kisha dhe i gjotë funit, si të dukem si gazetar. Edhe ti në rrasin që i futbolist mërë një intervjistë. Tani, unë nuk jam gazetar politikë si Vevziu që thot që Andi është shumë i mirë, Andi nuk ka asë shansë të bëhet gazetar, që Andi që ose dhjeve në vetën që fillove sot punë, je i pushuar. Edhe një komplimet mërë ty për gazetar dhe tani duhet me ndështë të artën dhe mas futbolit luet, dhe trajnjera për gazetar. Nga që u bo Ili Aga u bo Gjellos, më tash nuk bojmë gazetar. Trajnjera më mirë. Falim dhejtë, president. Toja? Shpresoj që intervjizat kënë shku sa më mirë, nga unë Andi Lila, nga 5.000 metra lërëci, me shumë dashuri për gjithë shqiptarët. Faleminderit.